Se unë më tha që unë mora dhe testin e Partisë Demokratike, tha mi, po ja, vjen ky dhe e në rregull. Ah. Ai shikon. Një, dy, tre, katër. Kur kalon ti rrugës time, s'më përshëndet, shife pak ça uniforme, o sa ka lezet. Ky budall, budall i shkret, se që ka mendjen e gjetë. E ky budall, budall i shkret, se që ka mendjen e gjetë. E ky budall, budall... Qa ke? Kujt i thu budall ti? Po vetë ti e nise dhe vazhdove këngën budall, budall. Çfarë ke kjo? Peva që ishe duke ashtu, nuk... Ajde uniforme, ajde. Ajde policë bashkëkohor, ajde. A pra do hyjmë në NATO, i ka NATO këto të mira, i ka. I ka, po uniformën e paske të jashtëzakonshme. Uniformë? Edhe poshtë ato të vjetrën. Qa kam qajt pra të vjetrët i gono? Se? 15 vjet, brekë e bythë bashkë, brekë e bythë bashkë. Me ato pantallona? Me ato pantallona, më burë, çdo aksion kina qenë bashkë. Shkitu ato, qepun. Qepu ato, shkepun. Shkepu unë, qepu ato. Çfarë thua? Ç'të do them? Qa që... Pa vjen keq se ti pardje dhe festove dhe trevjetorin e larjes së pantallonave. Pa e trevjetor... Gjynah, gjynah. Po mi prap, gjithsesi me këto. Bukur, Po si, si janë kështu si uniforma? Këto kishin tre masa ti gënë. Po. E para ishte BL. Që do me thënë? Bythlop. Aha. Masa e dytë ishte BD. Do me thënë bark derr. E njësë ke masën tate, a? A që një ti, a që një ti. A? Kurse masa e tretë ishte LFSSPT. A këtë nuk e kuptoj. Le fare se s'është për ty fare. Në rregull. Po ti çfarë mase kishe? Unë isha masa MM. Do më thënë mashkull... Jo, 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 ishte mëshella, mëshella. Sa këtë të bërë dhe? Pas ke qenë alamet mase. Alamet mase, erdhi një gru nga këto të NATO-s, si gono, po qa gruje. Çfarë thua? Unë jam martu me majmun, më. Çfarë thua, më dhe? O, zot, shalja i fillote këtu. Çfarë thua? Gjoksi me dylbi, së bote laf. Edhe na shpërndau këto uniformat e mu më shkeli synin. Ma boni, po, e morim uniformat, ne, morim të që është ky manuali. A, për mënyrën e përdorimit se si vishet. E shku me montu gjithë nëpër shpia. Sa shkoj në shpi me i montu unë, kur mor gjithë repartin telefon. O kole, si montohet se s'po ja dalim dot në burri dhe o qesh. Se s'merrni vesh, aty i merr vesh ti, Të trash, të gjithë policët, super trash. Jo, ma, jo të gjithë. Gono, kom shok, po ta them, vjen keq për injorancën tate, unë jam shumë i zgjuar, shumë i zgjuar. Dukesh. Dhe në shtetin shqiptar ka vetëm dy lloj policash. Po? Ata që janë të trash dhe ata që janë super të trash. Dakord jam. Ti ku hyn këtu? Ka tre lloje policash. Super të trash, super të trash dhe të zgjuar si puna ime. Si puna jote, inteligjent, je super të zgjuar. Po këta dy të parët e? Ah, lërë mos e pyet. Radera. Kush është? O, Pau! Qa? I re manualit. Je i zgjuar, je i zgjuar. Si, zgjuar si? Tashi Gono, ti Po. dini çik spanglisht? Unë spanglisht, është gjuhë kështu kjo? Është e NATO-s. A, e NATO-s. Se, shi qa thot tu? Bevor er jetzt push the button. Po, për para se ta, se sa ta tërheqësh, shtype butonin. A, nuk është se jeleku si përforcuar me push. Jo, mor, jo, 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 jo. Po kjo që më shkujt ajo gruaja, my number is 068 27. A, ta shkruajt ajo këtë? Po, qa është kjo? Numri im i telefonit është 068, sa vazhdon aty? Oh, lala me dashnore. Oh. Jo, jo. E! Po si do komunikosh me ato ti? Me gjuhën ndërkombëtare, me gërmën ë. Për shembull? Për shembull. Edhe kuptojni. Po ke kjo veshja sikleti më i madh kur montova këtë këllëfin e pistoletës. Po, këto dy rripa çfarë i ke mbrapa? Këtë? Te. Kjo është që... E tërheq? Kjo është që... Ke parasysh kur... E, ku? Për shembull kur... Hë, shkoj në? Shkon në banjo? E. S'ka ujë. Po. Ah, nga ligjandi. E, nga ligjandi, po. Po, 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 burën? Këtë tigonë kom heq shametin. Fusja parç, më dilte mrapç. E fusja mrapç, më dilte prap mrapç. Çfarë thua, burë? E fusja shkiç, më dilte mrapç. Çfarë thua? U tërbova, u tërbova, u tërbova. Çfarë thua, burë? Gjeje kush ma montoi? Ta montoi, erdhi shefi? Jo. Ha, kush ma montoi? Po e gjete ti. Po, dhe kush mund ta ketë montuar, ha? Kush? Natua. Natua s'është njeri, o burri dheu. Ha? Çuni, çuni, thot ai atje. Çuni, Kolinozi? O jo, s'ka mundësi. nga e ka gjetë? Nuk më besoj, s'ka mundësi. Ja, ja. Jo, jo, jo. Po, jo, jo. Ore, ja, Po, jo, s'të besoj, jo. Ore, ja. Të besua? Më besua, tani po. Kolinozi më burri dhe. Po pse bësh, çfarë problemi ke? Gjo, ku është tualeti këtu? Do ecësh kështu dhe kthehesh majtas. Okej, na mba Po. çik pistoletën sa të shkoj çik bëj çik. Se gjitha ajo rrugë e madhe. Pasati, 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 nuk ka pasë gjë. Nuk ka polis, ne çfarë thonë atë po çfarë polis fare. Nuk ka polis, çfarë. E bën për punë të që s'ka me. Duhet të bëj lek, po çfarë po bëj lek. Është po të Jo, mos lëviz! Mos lëviz të thanë! Po, ishte qitje pa dëshiruar, mo budall. Oh. E shef ti? Polici tani me fjalë që po im në NATO, ha? E, pa, Po që nga frikacak drejt që burri. Ik, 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 shkon tualet. S'ka gjë se marova punë.